Mirëmëngjesi të nderuar teleshikues. Ja ku takuam sërish në emisionin e përditshëm What Happened Today, ku do të jemi së bashku çdo ditë në orën 07:30. Data sot është 16 tetor dhe kemi përgatitur për ju disa informacione me ngjarjet më të rëndësishme të ditës, të cilat ju ftojnë që t'i ndiqni. Ngjarje 1843. William Rowan Hamilton, matematikan irlandez, zbuloi kuadrinionin. 1875. Brigham Young University u themelua në Provo, Utah. 1923. The Walt Disney Company u themelua nga Walt Disney dhe vëllai i tij Roy Disney. 1940. U themelua Warsaw Ghetto. 1951, kryeministri pakistanez Likuat Ali Khan u vra në Rawalpindi. 1961, Cork Airport u hap në Irland. 1964, Kina bën shpërthimin e parë bërthamor. Lindje. 1854, lindi Oscar Wilde, letrar britanik. 1863, lindi Sir Austen Chamberlain, politikan britanik. 1888, lindi Franz Emil Silampa, shkrimtar finlandez, nobelist. 1888, lindi Hysni Babameto, matematikan, patriot dhe edukator shqiptar. 1888, lindi Eugen Oneill, dramaturg amerikan, nobelist. 1908, lindi Enver Hoxha, diktatori Shqipëris. Vdekje. 1793, vdik Maria Antoneta, mbretëresh franceze. 1946, vdik Joachim von Ribbentrop, politikan gjerman i kohës së nacionalizmit socializmit. 1946, vdik Arthur Seyss Inquart, politikan nazist gjermano-austriak. 2007, vdiq Toshe Proeski, këngëtar Maqedonas. Ndërkohë kemi përgatitur për ju biografinë e Petr Zhej, i cili ka qenë një përkthyes shqiptar gjatë regjimit komunist. Për më tepër ju ftoj të ndiqni informacionin e përgatitur. Petr Zhej lindi më Gjirokastër në 16 tetor 1929, vdiq më 14 mars 2015 në Tiranë. Ka qenë ndër plejadën e përkthyesve me punëtor shqiptar përgjatë regjimit komunist, mes Dimitër Paskos, Jusuf Vrionit, Klio Evangjelit dhe Vedat Kokonës. Ka qenë vëllai i vogël i pedagogut, studiusit dhe njeriu të letrave Gjergj Zhej. Përveç se përkthyes i admiruar i Aragonit, Gongonovit dhe Shashës, ai ka lënë ndërshkrimin romanësh me temë të burgosur në spitalet psikiatrike në Shqipëri, një autobiografi dhe një monografi në gjuhën shqipe. Për kontributet e tij u nderua nga presidenti i Republikës së Shqipërisë me titullin Deri Kombit, si dhe njëra nga bibliotekat e lagjeve të Tiranës mban emrin e tij. Pas rënës së regjimit komunist, Zhej u mor me hulumtime vetjake duke kultivuar teori alternative gjuhësore që ju botuan, duke u përzirë me fizikën kuantike për të provuar se si Shqipja është gjua mesinike. Përveç spekulimeve pseudo-gjusore, që sanskritishtja i ka rënjët një gjuën Shqipe dhe Vedat janë Shqip, si dhe përmes algoritmeve simbolike, si mjet magjik për të ndryshuar të menduarin mitologjik të shkencave humane. Kumtohet se Zhej ishte autori disa romaneve gjithë simbolizm, njëri për të cilme më temë të burgosurit në spitalet psikiatrike në Shqipëri, një autobiografi dhe një monografi mbi gjuhën Shqipe. Njoftohet nga punimet e tij mbi Shqipen janë botuar Shqipja dhe Sanskritishtja në dy vëllime 1996, shumë rrallë të refuzuara nga politika, media dhe etika akademika shqiptare. Të
Tani do të kalojmë në rubrikën Kuriozitete, ku sot do të flasim për historinë e shpikjes së kompjuterit. A i dini fillimet e shpikjes së kompjuterit që ne përdorim sot? Kompjuteri është një makinë llogaritëse sofistikuar. Zana fillon e sa historia e makinave llogaritëse ka kohë më parë. Si datë fillimit të shpikjes së kompjuterve mund të përmendim vitin 1673. Në këtë vit, matematikani i njohur Leibniz, i shtyrë nga nevojat e atërshme ushtarake, arriti të ndërtojë një makinë të sofistikuar për atë kohë që u quajë arifmometër. Arifmometri ishte një makinë mekanike që bënte të mundur krijerjen e katër veprimeve bazë të matematikës dhe u përdorë në shekullin e 19 në fushën e artilerisë për llogaritjet balistike. Do të duheshin shumë vite dhe përpjekje për t'u afruar koncepteve të sotme të kompjuterit dhe për të ndërtuar një makinë të tillë elektronike si ajo që ne përdorim sot. Në vitet 1940-1950, kostoja e kompjuterëve dhe përmasat e tyre ishin gjigande. Kompjuteri kushtonte 10 ramira dollar dhe zinte volumin e dhëmave të tëra të mbushura me pajisje elektrike dhe mekanike. Përveç kësaj, duheshin një numër i madh njerëzish të kualifikuar për vënien në përdorim, mirëmbajtjen dhe remontimin e tij. Në vitin 1949 u shpik transistori i parë. Kjo pajisje zëvendësoi llambat elektronike në dy drejtime. Së pari, përmasat dhe qëndrueshmëria në punë e transistorit zvogëluan shumë përmasat e kompjuterëve. Së dyti, konsumi i energjisë është dhjetra herë më i vogël. Kjo bëri të mundur uljen e kostove dhe hapjen e perspektivave të reja në vazhdim. Deri në vitin 1960, çdo transistor prodhohej dhe montohej në skemën elektronike më vete. Kjo kërkonte një punë të madhe. Në këtë vit u shpikën skemat integrale që lehtësuan prodhimin e kompjuterëve. Prodhimi i qarqeve të integruar, të cilat përmbajnë në vetvete mijëra dhe miliona transistorë, jo vetëm zvogëloi sipërmasat e pajisjes, ashtu edhe konsumin e energjisë, por i dha një hof të madh teknologjisë së zhvillimit të pajisjeve të ndryshme, duke bërë të mundur komandimin e shumë proceseve teknologjike. Ky vit shënon datë lindjen e minikompjuterit të parë. E kishte përmasat një frigoriferi dhe kushtonte 20.000 dollar. Ishte viti 1960 kur firma e re Intel zori në shitje kompjuterin e parë të ndërtuar në bazë të skemave integrale. Gjithashtu në këtë vit presaj, dorën në treg skemat e integruara të kujtesave, të cilat u dhanë mundësi përdoruesve të përmirësojnë të dhënat e kompjuterve të tyre në kushte jo industriale. Viti 1970 shënon datën në të cilën inxhinieri Hoff po i firmës Intel, firmë e cila në kohën tonë është prodhuesja më e madhe e mikroprocesorëve për PC, ndërtoi një skemë të integruar e cila për nga vetiti ngjante trurit të kompjuterve të mëdhenj. Ky ishte procesori i parë me emrin Intel 4004. Në vitin 1975, me kalimin e viteve me radhë, dalin procesorët Intel 8008, Intel 8080, të cilët ishin më të shpejtë dhe më të fuqishëm. Ishte vitin 1975 kur u nxorr në treg kompjuteri i parë komercial Altair 8800 me procesorin Intel 8080, i cili kushtonte rreth 5000 dollar pa ekran dhe pa tastier, me memorie 256 GB. Që muajt e parë u shitën disa mijëra ekzemplarë. Njerëzit i blinin Altair 8800, i pajisnin me ekrane, tastiera dhe bllokë shtesë kujtese. Në fund të vitit 1975, Bill Gates, krijuesi i famshëm i Microsoftit, sapo dal nga dyert e universitetit shpiku gjum Basic, që lexonte komunikimin e njerëzit me kompjuterin. Paralelisht dolën programe ndihmëse që krijonin lehtësira në shkrimin e teksteve WordStar për punimin e të dhënave financiare VisiCalc e të tjerë. Në vitin 1981 doli në treg IBM PC i parë, falirisht që i dha kjo firmë departamentit të kompjuterave personal për të punuar me bloqet të firmave të prodhimeve të tjera. Një faktor tjetër që ndihmoi në zhvillimin e shpejtë të kompjuterave IBM PC ishte mungesa e sekretit dhe mënyra e ndërtimit të tyre. Çdo përdorues me fantazi mund të ndërtonte një pjesë të përmirësuar të kompjuterit dhe ta vendoste atë direkt në skemën më, pa pasur asnjë vështirësi. Nga mënyra e ndërtimit me bloqet të kompjuterit, në ditët tona fal zhvillimit të vrosëm të elektronikës, kompjuterët kanë ndryshuar shumë nga ato të disa viteve më parë dhe vazhdojnë të ndryshojnë. Sot kompjuterët janë të pajisur me mikroprocesorë të shpejtë, kujtesa të mëdha dhe pajisje ndihmëse për përpunimin e zërit dhe të figurës. Tani u ftoj të ndiqni parashikimin e motit në territorin shqiptar për ditën e hënë. Territori shqiptar për ditën e hënë parashikohet të përshkohet nga një mot i paqëndrueshëm, me rreshje shiu që do të jenë të pranishme në të gjithë territorin. Sipas parashikimeve, temperatura minimale do të jetë 4 gradë Celsius, ndërsa temperatura maksimale parashikohet të jetë 23 gradë Celsius. Era do të frymë me një shpejtësi mesatare 1-5 metra për sekondë në drejtimin jug-lindor, që do të bëjë që të krijohen dallgëzime deri në 4 ball. Ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale në disa qytete kryesore të Shqipërisë do të jenë si vijojnë. Shkodër, 13 deri në 20 gradë Celsius.
Kukës, 4 deri në 10 grad. Peshkopi, 9 deri në 16 grad Celsius. Tiranë, 17 deri në 21 grad. Durrës, 17 deri në 22 grad. Kavaj, 18 deri në 22 grad. Elbasan, 16 deri në 22 grad Celsius. Berat, 18 deri në 22 grad. Korçë, 9 deri në 11 grad. Vlorë, 20 deri në 23 grad Celsius. Gjirokastër, 13 deri në 22 grad. Sarandë, 16 deri në 21 grad Celsius. Tani uftu të ndisht një parashikimin e motit në territorin e Kosovës për ditën e hënë. Territori i Kosovës për ditën e hënë parashikohet të përshkohet nga një moti paqëndrueshëm, me dia dhe vranësira kalimtare si dhe rreshtje shiu të pranishme në pjesën jugore të territorit. Sipas parashikimeve, temperatura minimale do të jetë 4 gradë Celsius, ndërsa temperatura maksimale parashikohet të jetë 15 gradë Celsius. Era do të fryjë në drejtimin juglindor me një shpejtësi mesatare 1 deri në 4 metër për sekond, ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale në disa qytete kryesore të Kosovës do të jenë si vijojnë: Mitrovicë, 5 deri në 14 gradë Celsius. Podujev, 4 deri në 12 gradë. Skënderaj, 6 deri në 13 gradë Celsius. Pej, 8 deri në 13 gradë. Prishtinë, 6 deri në 13 gradë. Gjakov, 8 deri në 15 gradë Celsius. Malishev, 8 deri në 14 gradë. Gjilan, 6 deri në 13 gradë. Ferizaj, 7 deri në 14 gradë. Kaçanik, 6 deri në 12 gradë. Prizren, 8 deri në 9 gradë Celsius. Të ndëruar të rishikues, kjo ishte gjithçka e përgatitur për emisionin e sotëm. Bashkë do të takojmë sërish nesër po në të njëjtën orë. Ndërkohë juftoj të ndiqni programacionin në Vim të Drita Televizion, si dhe mos harroni të na ndiqni në rrjetet tona sociale, TikTok, Instagram, Twitter dhe Facebook, si dhe në websajtin ton drita.tv.